Agarra mbyer zemrën. Zemra ndodhet në një vend shumë të fshehtë, çdo kush mund ta rëmbejë. Apo jo. El vërtet kjo është asose mundet çdo kush ta rëmbejë. Ti si ke raportin me dashurinë? Jam shumë e mirë, më e mirë se ç'duhet. Edhe mendoj se kjo është gabimi. Sepse njeriu si krije, si gjitar që është, përfiton nga mirësia tjetrit. O dëmbeloset, o ja varë muhabetin, o përfiton dhe nuk e pasira i sa merë. Ti në një raport je... Do gjithë të si vetja. Flet gjithkon? Flet? Flet. Si e kompozon mërdënjën? Jo, për të folua nuk është se flasë. Ok, flasë, kam personaje brenda meje. Ju gjitha keni një personazh brenda. Po, një ditë jam Roza Blu, një ditë je. Një ditë jam Anja Rusja, Anja from Russia. Një ditë jam Roza. Pra një ditë jam duhet të gjejmë një Vladimir. Një ditë jam Mogli, që dua të rinë në natyrë, në atë baltën time me qenushat e mi në tokë, shtrirë aty zot të flasim. Do me vete çdo ditë të veteve të tuaj do partnerin. Do një Vladimir, një... Knaqet, s'ka monotoni me Rozën. S'bi monotoni, ka në tjetin person, personat të dryshë. Një kompliment i bukur. Kjo është e vështirë për tjetrin, mendoj. Jo. Jena... Sepse raportet e mia, kam qënë unë ajo që jam tërhequr gjithmonë. Dhe gjithmonë kanë ardhur. Pas ndarjes. Po, gjithmonë. Jam unë ajo që... Sepse jap shumë dhe s'marë mbrapsha që sa jap. Si shtash, është instikti gjitarve. Gjithmonë instikti dhe për... Ose kështu janë gjithë me ishkët me motor, ku di unë? I don't know. Po jo ti, zemër. Ja, s'ka gjithë. Nuk e shkuptoj unë asë njerë kështu. Se është në një mënyrë e thënëri, po thua të gjithë me ishkët, apo kur thua gjithë femër, oke. Se së se i për gjithë të gjithë. Plasë, po. Edhe brezat ndryshojnë, no? Po. Unë nuk e uvazhoj për sërisë që jetojmë në epokë të vështirë. Na është ka të pak të njërës që janë akoma me këmë në tokë me personalitet dhe shtu kurzore të drejtë të tjere, të jam dikuar nga rrethanat, nga ushqimet, nga pesticidet, nga interneti, nga puna, nga ngarkesa, nga ankthi. Është epokë e vështirë. Fati ishte fati prindërve tanë. Është më pyeti, se kush më pyeti në intervistë për partner, për dashurinë, dhe i thashë, s'po kërkoj të dashur, më po kërkoj baba për fëmijë. Të dashur, të dua zemra, të dua më do. Po përsa ko ti je vënë në kërkim kësaj filmi? Nuk jam vënë në kërkim. Kush ishte vënë në kërkim? Roza nga Rusia, kjo Bluja, se të bëhet me ta bëhet dhe këtë pyetje. Të gjitha duan një baba për fëmijë nga rozat e tua. Të gjitha. Pra ju shkoni dakord njëra me tjetrën? Njëhen këto rozat njëra me tjetrën? Po si jo. Ai është mirë po. Ti lëm rradh njëra tjetrës. I li. Po, mos zihen këto njëra me tjetrën për të për një për të vetmin mashkull që ju përballon të gjithave, e ke menduar? Jo, zemër, është. Duhet ta mendosh. Beson që është fantastike. Duhet ta mendosh. Beson që është fantastike. Dakord, e thën nga truri, por këto rozat njëra me tjetrën mos... Jo. Është një situatë që... Besom është fantastike. Si zinxhiri ynë i ndjeshëm që të një përgëshër dhe... Absolutisht, janë në konsensus. Kam përshtypjen, nuk e di a ka të bëj fakti që unë jam binjak me shëndin binjak, me djel binjak, me hën binjak, kam binjakën. Kjo më lëtë kuptoj që personalitetet të mija brënda me e vinë në dalin. Por jo në kuptimin agresiv, jo në kuptimin të çuditshëm weird, po në kuptimin të harmonisë dhe të shijuarit jetës. Unë çdo ditë të shijoj. Unë zgjohem sot dhe pensoj si do të shijoj këtë ditë.